Buongiorno, buongiorno a tutti. Oggi vi voglio insegnare i vestiti in lingua albanese. Cominciamo. Camicia, camicia, la camicia. Camicia ime është ngjyrë blu. Camicia ime është ngjyrë blu. La mia camicia è blu. Oppure, camicia ime ka mëngë të shkurtra. Këmisha ime ka mëngë të shkurtra. La mia camicia ha le maniche corte. Bluza. Bluza. La maglietta. Kjo bluz është e zezë. Kjo bluz është e zezë. Questa maglietta è nera. Fustani. Fustani. Il vestito. Ky fustan është shumë i bukur. Ky fustan është shumë i bukur. Questo vestito è molto bello. Oppure, ky fustan të shkon shumë. Ky fustan të shkon shumë. Questo vestito ti sta molto bene. Costumi. Costumi. Il completo da uomo. Costumi është shumë elegant. Costumi është shumë elegant. Il completo è molto elegante. Paltoja. Paltoja. Il cappotto. Më duhet një palto, pasi është shumë ftohtë në dimër. Më duhet një palto, pasi është shumë ftohtë në dimër. Ho bisogno di un cappotto perché fa molto freddo in inverno. Giacchetta. Giacchetta. La giacca. Kjo është një jacket dimri. Kjo është një jacket dimri. Questa è una giacca invernale. Pantalonat. Pantalonat. I pantaloni. Më pëlqen të vesh pantalona. Më pëlqen të vesh pantallona. Mi piace indossare i pantaloni. Fundi. Fundi. La gonna. Nuk më pëlqen një fund i gjatë që mbulon këmbët. Nuk më pëlqen një fund i gjatë që mbulon këmbët. Non mi piace una gonna lunga che copre le gambe. Pigiamet. Pigiamet. Il pigiama. Përpara se të flej gjumë, duhet të vesh pijamet. Përpara se të flej gjumë, duhet të vesh pijamet. Prima di andare a dormire, dovrei indossare il pigiama. Ciorapet. Ciorapet. I calzini. Visci ciorapet. Visci ciorapet. Indossa i calzini. Collaria, collaria, la cravatta. Collaria është një ide e bukur për dhuratë. Collaria është një ide e bukur për dhuratë. La cravatta è una simpatica idea regalo. Këpucët, këpucët, le scarpe. Më duhet të blej këpucë të reja. Më duhet të blej këpucë të reja. Devo comprare delle scarpe nuove. Ripi. Ripi. La cintura. Më duhet një rip. Më duhet një rip. Ho bisogno di una cintura. Scialli. Scialli. La sciarpa. Më pëlqen scialli yt. Më pëlqen scialli yt. Mi piace la tua sciarpa. Dorashkat. Dorashkat, i guanti. Dorashkat mbajnë duart ngrohtë në dimër. Dorashkat mbajnë duart ngrohtë në dimër. I guanti tengono le mani calde in inverno. Pantoflat. Pantoflat, le pantofole. Hiqi këpucët dhe vish pantoflat. Hiqi këpucët dhe vish pantoflat. Togliti le scarpe e mettiti le pantofole.
Qizmet. Qizmet. Gli stivali. Qizmet janë shumë të shtrenjta. Qizmet janë shumë të shtrenjta. Gli stivali sono molto costosi. Syze dielli. Syze dielli. Gli occhiali da sole. I harrova syzet e diellit në shtëpi. I harrova syzet e diellit në shtëpi. Ho dimenticato i miei occhiali da sole a casa. Capellia. Capellia. Il cappello. Capellia è shumë e bukur. Capellia è shumë e bukur. Il cappello è molto bello. Grazie mille per aver seguito questo video. Se ti piacciono i miei video, per favore iscriviti sul mio canale Viola DJ. Mi potete trovare su Facebook, su Twitter, su Instagram, dappertutto. Grazie mille da me, Viola. Mirupafshim!